politik të cilët janë ngritur për të mbrojtur qytetarët nga dhuna kriminale e bandës policore. Po po, sot mesdit, njerëz të veshur me uniformën e policisë shtetit kanë dhunuar qytetarët që mbrojnë shtëpitë tyre. Kur njerëzit tan, përfaqësuesit e Partisë Demokratike, ish deputet si Klevis Balliu dhe tjerë figura politike u ngritën për të bërë vetëm detyrë që kemi të qëndrojmë krahë njerëzve, siç po qëndrojmë e do të qëndrojmë deri fitore. Kanë urdhëruar arrestimin e tyre. Sot është dita kur Edi Rama do të rikthej të burgosurit politik në Shqipëri. Sot është dita kur Edi Rama zyrtarisht po përdor policinë e shtetit për të dhunuar ligjin dhe qytetarët që janë krahë ligjit. Ndaj sot është dita dhe ky është vendi për t'ja thënë fare qartë dhe prerë i ke orët e numruara. Kur më ky vend nuk do të pranoj që policia e paguar me taksat e qytetarëve të dhunoj qytetarët ndërsa mbron kriminelët, hajdutët, oligarkët. Kur më nuk do të pranojmë që ligji të funksionoj me dy standarte, të godast pa fajshmit, të shkatroj shtëpitë tyre, të umbyll biznesin, të heq nga puna dhe nga ana tjetër të nderoj, të mbroj e të bëj deputet e kryetar bashkish e biznesmen, trafikantët e vajzave dhe grave shqiptare, trafikantët e drogës, kriminelët që janë themeli i parlamentit paliqshëm dhe qeverisë paliqshme të Edi Ramës. Asgjë nuk do të zgjidhet pa i dhënë fund kësaj të keqe. E gjithë kjo e keqe i zuri rënjët tek bashkëpunimi i krimit me organizatën e Rilindjes. Ju në Shkodër jeni dëshmitarët e parë se si banda kriminale e Bajrave dhe dhjetra kriminel të tjerë u bën njësh me strukturat e Rilindjes, dhunuan qytetarët, blen votat, larguan, dhunuan, kërcënuan vëzhgusit, nxorën tytat e armëve dhe i vendosën në gjoksin e komisionerëve tanë për të thyer zgjedhjet e lira, për të thyer Shkodrën, për të thyer demokracinë dhe për t'i dhuruar Edi Ramës një mandat qeverisës të bazuar jo mbi votën e qytetarëve, por mbi favoret dhe transaksionet kriminale. Ata menduan se kaq e pati kjo punë. Futën shokët e tyre në parlamentin e krimit dhe nga mëngjesi deri në darkë u sulën si të babzitur mbi bizneset e shkodranëve, duke ndërtuar sistemin më perfid të gjobave. U vërsulën mbi pronat e shkodranëve, u vërsulën mbi vajzat e shkodranëve, u vërsulën mbi institucionet e shtetit dhe menduan se kishë nisur ora e mbretërimit pa kufi e pa fund e krimit organizuar me ndihmën dhe mbështetjen e Edi Ramës. Me siguri, ignoranca se ignorant janë, nuk i ndihmoi të kujtonin se në cilin qytet janë, se çfarë traditë ka këtu, se siç e thot fjala urt, burra trima në Shkodër, nga ata që harrojnë zakon, kanun e ligj, i ulë në gjunjë edhe 15 vjeçari më i ri i qytetit. Harruan se këtu ka një forcë politike që krenohet se rënjët e trashëgimisë i ka.